Gjatë inspektimit, Sulejmani u informua nga drejtuesit e punimeve se aktivitetet po zhvillohen brenda afateve të përcaktuara me planin dinamik. Në objekt janë realizuar disa aktivitete të rëndësishme, ndër të cilat gërmimet në nivelin e bodrumit, ndërtimi i shtyllave, aktivitetet për mbrojtjen e konstruksionit, si dhe përpunimi dhe vendosja e elementeve të qelikut. Progres shtesë i aktiviteteve pritet të jetë i dukshëm që gjatë fundjavës së ardhshme. Ndërkohë, në kapacitetet prodhuese të aktiva në Shtyp po punohet intensivisht për përpunimin e konstruksionit të qelikut. Një pjesë e konsiderueshme e elementeve konstruktive prej qeliku tashmë janë përpunuar, ndërsa sipas dinamikës së planifikuar, transporti dhe montimi i konstruksionit të qelikut pa tribunat duhet të përfundojnë më së voni deri në mesin e shtatorit të vitit 2026. Sipas ministrit Sulejmani, salla univerzale është një objekt me rëndësi të veçantë për Shkupin dhe për jetën kulturore në vend. Veçanërisht i rëndësishëm është fakti se punimet po avancojnë dhe se ndërtimi duhet të vazhdojë me dinamik të përforcuar dhe duke respektuar afatet e përcaktuara. Ai pret që në periudhën e ardhshme objekti të marrë një pamje më konkrete dhe të dukshme.